Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo është pija natyrale dhe pa kosto, e cila pastron mushkërit dhe i rikthen ato si kur të ishin 10 vite më të reja. Inflamacioni dhe akumulimi i sekrecioneve në mushkëri është si pasojë të ftohurës ose gripit dhe mund të shkaktojë vështirësi në frymëmarrje dhe probleme me gjumin. Bllokimet që shkaktohen në krahror shoqërohen edhe me një koll të fortë, nëpërmjet të cilës mushkërit përpiqen të pastrohen. Gripi dhe e ftohura nuk janë të vetme që shkaktojnë bllokime në krahror, sekrecionet ose siç një ndryshe gëlbaza. Një gjë e tillë mund të ndodhë si pasojë e bronkitit, astmës, fibrozës, cisteve dhe alergjive. Ju mund t'i vini në ndihmë mushkërive tuaja duke konsumuar lëngje të ngrohta, supra, çajra bimore të tjera. Ndër ushqime dhe pijet më të rekomanduara nga ekspertët për këto probleme, veçohet mjalti, i cili është shumë efikas për pastrimin e mushkërive. Thuhet se një i rritur mund të konsumoj një lugë gjethe me mjalt çdo 3 ose 4 orë. Ushqimet të tjera të dobishme janë hudhra, limoni, erzat, shenga dhe xhenxhefili. Pastrimi i mushkërive nga sekrecionet kërkon këtë pije me këta përbërës: gjysmë lugje çaji me xhenxhefil pluhur, gjysmë lugje çaji me speca të kuq djegës, të cilat do jenë në formën e plurit, rek filxhan çaji me uthull molle të pa filtruar, 3 lugë gjethe me mjalt, çerek filxhani çaj me lëng të freskët limoni. Por si të përgatisni këtë recetë? Zjeni së bashku uthullun me lëngun e limonit, sapo të marr val, hiqeni nga zjarri, shtoni mjaltin, xhenxhefilin dhe specin djegës. Përzjeni mirë së bashku derisa të përfitoni një lëng me një përmbajtje uniforme, të cilën duhet ta hidhni në një shishe prej qelçi. Rekomandohet të konsumoni një lugë gjethe 2 herë në ditë, për rreth 2 ose 3 ditë me radhë. Njerëzit që kanë probleme me fjetjen si pasojë e bllokimit të mushkërive, pa sekrecionet e trasha, rekomandohet të përdorin 2 jastëk. Koka duhet mbajtur ngritur dhe të pengojë bllokimin dhe problemet e frymëmarrjes. Ju duhet të shkoni tek mjeku nëse sekrecionet zgjasin më shumë se 3 ditë, nëse ato përkecohen dhe kanë ngjyrë jeshile, të verdhë dhe mund të jenë të papërballueshme nga ana juaj. Sistemi i vjeshtës dhe i dimrit përkon me fillimin e episodeve të vazhdueshme të gripit, virozave, të ftohorës, infeksionet e bajameve të acaruara e të tjera. Në shumicën e rasteve, kurat për trajtimin e këtyre problemeve shëndetësore janë farmaceutike, ku mund të përmendim antibiotikët ose medikamentet ndryshme që pije në formën e çajit. Këto të fundit përmbajnë alternativa të shpejta, që gjendën lehte që mund të zbusin simptomat e këtyre problemeve. Megjithatë, nganjëherë, zgjidhja për këto probleme qëndron në kuzhinën tuaj. Një prej produkteve më të mira kundër temperaturës lartë, gripit e infeksioneve, është uthulla, vlerat e të cilës përshkruhen qartë dhe janë shumë efikase. Zgjidhni sasi të barabartë të uthullës së mollës dhe mjaltit. Konsumojeni herë pas here dhe do të vëreni se aroma e të dy përbërësve do të zhbllokojë rrugët e frymëmarrjes dhe do të shërbejë kundër sekrecioneve. Uthulla e mollës mund të përzihet edhe me ujë në sasi të barabartë dhe të konsumohet nga një lugë gjethe 3 deri në 4 herë në ditë. Në një gotë ujë të mbushur plot, hidhni një lugë çaji me uthull molle dhe pijeni atë para ose gjatë një vakti. Uthulla ndalon stomakun të prodhojë aciditet të tepërt dhe sjell ekuilibrin e duhur të sistemit tretës, por kjo nuk do të thotë ekzagjeroni me përdorimin e saj. Nëse prekeni nga temperaturat të larta, ose hezitoni të përdorni uthullën, pavarësisht aromës të ndezur të saj. Rekomandohet kompresa në ballë me uthull molle. Nëse aroma mund t'ju duket më e rëndë, mund t'a ulloni me ujë. Një tjetër mënyrë është: një legen, hidhni një gotë ujë me uthull dhe dy gota të tjera me ujë. Merrni një palë çorape të trasha, dësisht nga ato që zgjaten deri te gjuri, dhe futini në legen. Si t'je në lagur, i shtrydhni dhe i vishni. Më t'i mbështitni me qese plastike dhe mbajni ashtu për 15 minuta. Këtë trajtim kryesisht natyral mund t'a përsërisni disa herë, sepse uthulla ul temperaturën dhe përthith nxehtësinë nga këmbët.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu. Uthulla e Mollës dhe Mjalti kanë veti të shkëlqyera të dobishme për shëndetin tonë. Së bashku, ato formojnë një përzierje efektive për të mbrojtur trupin tonë nga shumë sëmundje. Në fakt, ato forcojnë sistemin imunitar dhe krijojnë një shtresë mbrojtëse për të. Uthulla e Mollës dhe Mjalti janë gjithashtu një ilaç i fuqishëm antibiotik, anti-inflamator dhe antioksidues. Këtu keni gjithçka që duhet të dini për uthullën e Mollës dhe përzierjen me Mjaltin. Nga përfitimet, doza, deri në përgatitjen dhe kundërindikimet. Ideali është të pini uthull Mollë dhe Mjalt esër në mëngjes. Për të përfituar plotësisht nga kjo përzierje, preferohet që ta pini të paktën 30 minuta përpara se tani vaktin e mëngjesit. Kjo duhet të konsumohet të paktën me stomakun bosh. Se nuk mundeni në mëngjes, mund ta konsumoni edhe në momentet të tjera të ditës, edhe në mbrëmje përpara se të shkoni për të fjetur. Të dini se nuk duhet të merrni më shumë se 3 gota në ditë, pasi kjo mund të jetë dëmshme për shëndetin tuaj. Por asnjëherë mos e merrni të paulluar në ujë. Mënyrat e jetës në ditët e sotme bëjnë që trupi të nështrohet një stër kundërindikimesh, duke favorizuar aciditetin, në të cilin mund të ndikojë edhe një dietë e pasur me sheqerna dhe yndyrna. Kur pahashi trupi ndryshon, ju jeni më të ekspozuar ndaj rrezikut të sëmundjeve dhe infeksioneve. Marrja uthullës së Mollës dhe Mjaltit në mëngjes esër, përveç se jep energji të shkëlqyera, gjithmonë ka efekte të rëndësishme për shëndetin. Uthulla e Mollës me Mjalt është një ilaç natyral me veti të shumta të dobishme. Jo vetëm që mbron organet, por lejon gjithashtu eliminimin e bakterieve dhe inflamacioneve. Madje edhe zvogëlon dhimbjet në nyje. Jep shumë energji dhe forcon sistemin imunitar. Pija gjithashtu ka veti të dobishme, falë stimulimit të metabolizmit. Përfitimet e uthullës së Mollës dhe Mjaltit nuk kanë të mbaruar. Përzierja është gjithashtu në gjendje të mbajnë në kontrol nivelin e kolesterolit në gjak, duke ndihmuar në parandalimin dhe përmirësimin e hipertensionit. Më pas, zbut dhe shkëlqimin e lëkurës dhe forcon smaltin e dhëmbëve. Por kjo nuk mbaron me kaq. Uthulla dhe Mjalti ndihmojnë që zorët të punojnë më mirë, të luftojnë në kapslëkun dhe të mbajnë zorën e trashë të pastër. Përzierja e ujit, uthullës së Mollës dhe Mjaltit përmirëson tretjen dhe promovon funksionin e durë të zorëve. Është një ilaç efikas për kapslëkun dhe ndihmon në mbajtjen e zorës së trashë të pastër. Është gjithashtu një tonik për stomakun, ndihmon në uljen e aciditetit dhe dhimbjes. Pirja e ujit me uthull Mollë dhe Mjalt forcon sistemin imunitar, mbron trupin tonë nga shumë sëmundje, duke krijuar një shtresë mbrojtëse. Të bashkuar së bashku, uthulla e Mollës dhe Mjalti rrisin efektivitetin e tyre kundër bakterieve dhe kërpullave. Ato janë një ilaç natyral për dhimbjet e kyçeve. Pija është në gjendje të kundërveprojë me inflamacionin. Uthulla e Mollës është gjithashtu e pasur me përbërës që kundërveprojnë me prapjen e qelizave të dëmshme. Pirja e ujit me uthull Mollë dhe Mjalt është gjithashtu kontribut në ruajtjen e peshës ideale. Përzierja stimulon metabolizmin dhe zvogëlon dëshirën për ëmbëlsira. Përmirëson prodhimin e përshtymës dhe enzimave tretëse, duke çuar në uljen e intjes së barkut. Për më tepër, uthulla e Mollës dhe Mjalti stimulojnë qarkullimin e gjakut dhe janë një ilaç efektiv për celulitin. Ndër vetitë ndryshme të pijes që përmendëm më lart, nga uji, uthulla dhe Mjalti, ekziston ajo e përmirësimit të një ndikimi efektiv kundër problemeve që lidhen me sistemin e frymëmarrjes. Pirja uthullës së Mollës me Mjalt ndihmon për të luftuar kollën, të ftohtin dhe dhimbjet e fytit. Uthulla e Mollës është në gjendje të përmirësoj pamjen e lëkurës, duke e bërë atë më të lëmuar dhe rrezatuese. Është gjithashtu një ilaç efektiv natyral kundër humbjes së flokëve dhe shpëton në rritjen e tyre. E njëjta gjë vlen edhe për thojnë. Uthulla e Mollës i bën ata më të fortë, duke rimbushur kriprat minerale që mungojnë, të cilat shkaktojnë prishje dhe brishtësi të tyre. Uthulla e Mollës gjithashtu ndihmon në rritjen e kalciumit në trupin tonë. Falë kësaj, parandalon formimin e tartarit dhe rënjes së dhëmbëve. Uthulla e Mollës e kombinuar me ujë
mund të përdoret për të bërë gargar, duke ndihmuar në zbutjen e afteve, mishrave të përflakur dhe dhimbjeve të dhëmbëve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.